Unë e kam shpjeguar, do mlidhet kongresi, do zgjedh këshillin kombëtar, do zgjedh në kryetarin, po unë nuk e njoh fat për këtë. Do të pati një kërkesë për anulimin e përjashtimeve. Pse nuk i hipnim vetë në votim? Unë i quaj ato vendime lule në vojtë, të pa qena. Unë nuk jam, s'mund të pranoj vendime të pa qena. Dhe fakti që jam këtu shkoj sepse është i paqen vendimi. Po ndërkohë një antar i Rrisëmelimit, Albana Boshi, pati kërkesë që të përjashtohet. Që të uli me socialistët për negocimin për presidentin. Është zoti Mediu që ka takuar dje edhe zoti Mballa, po edhe zonja Dota ishte. Zoti, ata kanë bërë zgjidhjet e tyre. Personalisht, unë denancoj këtë farsë të shëmtuar të zgjedhjes së presidentit të Republikës. Imaginoni ju, kur ajo zhvillohet me zarfe sekret brenda grupit parlamentar, se si do mund të jetë ajo me opozitën. Në radhë parë, përcaktohen rregullat të cilat duhet kenë ligjin e parë transparencën, më thoni ju mua, kush u propozuar nga antarët e grupit parlamentar? Dini gjë ju? Ai që donë Endi Rama u propozuar. Ata mund të kenë propozuar 30-40 emra dhe mund mos ketë fare emri i tij, po ai do të zgjerë emrin që donë. Dhe prandaj u vu sekreti. Prandaj u bë sekret. Thirrët shoqëria civile. I thuhet mos shqipto emra, po dërgon një mail. Atëherë kjo del jashtë, del të gjithçka, del në funksion të një narkoshteti dhe dëshmohet se kemi bëmi narkoshtet. Çfarë ka, çfarë ka lidhje opozita me këtë proces? Nuk ka asnjë lidhje. Zoti Berisha, dhe nuk mund të opozita të legjitimoj një proces. Unë nuk them se ai nuk ka votat. Po ai fare mirë të procedoj me votat e tij, por jo të poshtrojë grupin e vet parlamentar, shoqërinë civile e tjerë e tjerë. Zoti Berisha, në rast, edhe pse ju thoni se nuk do merrni pjesë në bisedime me grupin parlamentar të Partisë Socialiste, Komisioni i Rrithëmelimit, a ka një emër që mbase do të propozonte për president? Tani, brenda vetes po bëni ka idera, por sa është racionale. Mund të propozosh po të kesh votat, po kur s'ke votat, tallesh me veten tënde. Kjo është e vërtetë. Mirupafshim.